Cila do tjetë për vaksinimin kundër gripit sezonal, sigurisht që ndoshta shumë hezitojnë për ta marrë këtë vaksin, megjithatë është shumë e rëndësishme, madje tashmë edhe stafi shëndetësor ka filluar që ta marrë, do të shohim se sa janë të gatshëm dhe vetë stafi pra që ta marrin këtë vaksin. Kështu që nëse vese kemi doktor Faik Hotin në linja, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi edhe për juve. Në të regon praneve se e paralajmërova pak a shumë se sa i rëndësishëm është pra vaksinimi kundër gripit sezonal, tashmë edhe ekipa apo stafi shëndetësor vese janë vaksinuar disa, si ka shkuar ky proces? Është veç fillimi i sezonës së së vjetme të vaksinimit kundër gripit sezonal, përgjithsisht është një fillim i mbar, deri tash janë administruar mbi 16.000 doza të vaksinës kundër gripit sezonal. Dhe përveç kategorive, le të themi, tradicionale që konsiderohen si prioritare për të vaksinuar, si që janë personat mbi 65 vjeç, shtatzënat, fëmijët, personat me sëmundje kronike, si vjet Komiteti për Imunizim ka konsideruar që në mesin atyre kategorive që duhet vaksinuar gjithsesi të tjenë edhe punonjësit shëndetësor që kanë qenë edhe më parë, por rekomandohet fuqishëm vaksinimi edhe për kategori tjera si forcat e sigurisë së Kosovës, pjesëtarët e policisë dhe komuniteti. Pra është vetëm java e dytë e zbatimit të vaksinimit si vjet kundër gripit sezonal, ka një syrit mirë fillimisht, mirë por ne përmes vaksinimit të punëtorëve shëndetësor dëshirojmë të dërgojmë një mesazh tek popullata që vaksinat janë të sigurta, duke ditur që ka pasko edhe hezitime ndryshme dhe vaksinimi mbetet mënyra më e mirë për të parandaluar gripin sezonal i cili shkaktoi komplikime të rënda. Por sa pra po hezitojnë apo po i marrin vaksinat qytetarët në përgjithësi, a ka vetëm ato mushat e shtyra apo i marrin edhe më të rinjt, nëse ka nevojë? Zakonisht, në hapjet sezonit të vaksinimit kundër gripit, ne u bëjmë thirrje persona mbi 65 vjet, persona me sëmundje kronike, shtatzëna o punëtorëve shëndetësor që të vaksinohen, mirë po kundër gripit mund të vaksinohet secili person i moshës mbi 5 muaj e lartë. Do të thotë është një vaksinë e cila ka përdorim të gjerë, është vaksinë sezonale e cila krijon mbrojtje për një sezon, rreth një vjet ashtu, dhe ne rekomandojmë të gjithë ata që ndjejnë se kanë komplikime me shëndetin e tyre dhe që duan të parandalojnë gripin që të vaksinohen. Vitin e kaluar kemi pasur dikon rreth 70.000 qytetarë cilët janë vaksinuar kundër gripit sezonal. Si vjet kemi filluar që në fillim të tetorit dhe presim që të kemi një fushat edhe më të mirë, ndërsa ajo që e kemi potencuar rëndësinë e vaksinimit të punëtorëve shëndetësor, e kemi bërë për shkak se edhe sipas OBSH-s edhe në çdo mekanizëm tjetër punëtorë shëndetësor kategorizohen si një grup esencial i cili duhet të jetë i mbrojtur për veten, duhet të mbrojë pacientët dhe kësaj përveç vaksinimit dhe mbrojtjes të dërgojnë edhe një mesazh tjetër në popullat për të krijuar kështu një lloj kulture parandaluese dhe për të edukuar popullatën dhe për t'i siguruar ata që vaksina mjeti më efikas, më i thjeshtë dhe më praktik për parandaluar gripin. Por a ka edhe prej stafit shëndetësor të cilët pra hezitojnë që ta marrin këtë vaksinë, apo ndoshta të cilët janë më të rrezikuarit nga stafi mjekësor, ata të cilët punojnë për shtëpitë të shëndetit apo edhe në spitale? Nuk ishim me thënë që ka hezitim, mirë po ka ma tepër një lloj perceptimi në mesin e komunitetit mjekësor sikur ata janë të mbrojtur, ata kësaj e konsiderojnë veten. Mirë po ne shohim që edhe punonjësit shëndetësor janë mjaft të ekspozuar ndaj rrezikut sepse kanë kontakte të shumta me pacientë infektuar, kanë kontakte me shoqërues apo familjar të tyre dhe për këtë arsye vetë punonjësit shëndetësor kategorizohen në 3 kategori sa i përket rrezikut ndaj gripit sezonale. Kemi kategorinë e atyre personave apo punonjësve shëndetësor që bien në grupin e rrezikut lart, ku kryesisht janë punonjësit e shërbimeve të kujdesit intenziv, onkologjia, shërbimet e transplantimit, nefrologjia, ginekologjia, pediatria e tjerë. Kemi një kategori që janë të rrezikut të lartë, për shembull këta mjekët e kujdesit që kanë mjaft kontakt me qytetar, dhe kemi një grup tjetër që janë grupi mesëm, cilët nuk kanë kontakte drejt për drejta me pacientët, mirë po puna atyre bën që të jenë të rrezikuar për shkak se veprojnë brenda një kujdesi klinik apo brenda një mjedisi ku ofrohen shërbime shëndetësore. Pra, përgjithsisht
nevoja për vaksinimin e punëtorëve shëndetësor është e madhe për shkak se ata përveç që mund të ekspozohen vetë ndaj rrezikut, në raste të caktuara mund të jenë edhe bartës të infeksioneve brenda shërbimeve apo brenda kujdesit spitalar. Për këtë arsye konsiderohen kategori esenciale për të vaksinuar krahas, po them, kategorive tjera të cilat janë gjithmonë prioritet, ku janë personat e moshuar, këta me sëmundje kronike, gratë shtatzëna gjithashtu dhe fëmijët e moshës mbi 5 muaj. A ka dozat e mjaftueshme të vaksinave ose sa janë saktësisht për këtë sezon? Po, vitin e kaluar kanë qenë 85.000 doza të siguruara nga Ministria e Shëndetësisë. Ky numër ka mbetur i njëjtë edhe si vjet, kështu që secili qytetar i cili e konsideron të nevojshëm vaksinimin mund t'i drejtohet qendrës vaksinimit në komunën e vet, për shkak se edhe procesi i vaksinimit është i decentralizuar dhe mund ta marrë shumë afër, pra çështja e vaksinimit është e lehtë. Punonjësit që merren me vaksinim janë mjaft të përgatitur, janë shumë të motivuar për ta kryer punën e tyre dhe ekzistojnë nuk ka asnjë lloj pengese sa i përket çështjes në vaksinim apo vetë vaksinave. A mund ta marrin të gjitha qendrat vaksinimin apo janë vetëm ato qendrat kryesore të mjekësisë familjare? Komunat e ndryshme kanë organizim ndryshëm, kryesisht qendrat kryesore të mjekësisë familjare gjithsesi, por shumë prej tyre i kanë shpërnda vaksinat edhe në njësi më të vogla, siç janë për shembull qendrat e mjekësisë familjare. Në Prishtinë janë disa punkte, pothuajse çdo qendër e mjekësisë familjare e ka dhe mundësinë e vaksinimit, kështu që qytetarët e kanë procesin shumë të lehtë, shumë të thjeshtë edhe vetëm se duhet të shkojnë edhe të paraqiten për të vaksinuar. Folëm pra se kush duhet ta marrë, po kush nuk duhet ta marrë? A ka raste ku nuk mund të ta marrin vaksinën kundër gripit sezonal? Shumica e popullatës janë kategori që duhet ta marrin, ka ndonjë person i cili ka ndaj kundër indikacion të fortë, mirë po këtë duhet ta përcaktoj në konsultim me mjekun e vet. Pra nëse dikush ka pasur ndonjë reaksion të mëhershëm, që nuk përjashtohen ato në raste të caktuara, ai duhet bëjë një kontroll te mjeku familjar apo te specialisti, edhe pastaj në bashkëpunim me ta e vlerëson nëse ka kundërindikacione të qëndrueshme për të mos u vaksinuar. Por ne po themi që shumica e popullatës, shumica dërmuese nuk ka asnjë lloj pengese për të vaksinuar dhe kësaj për të mbrojtur nga gripi sezonal. Ajo që dua ta them është që popullata duhet ta kuptojë që vaksina është mjet parandalues, do thotë nëse dikush smuret nga gripi, në ato ditë nuk duhet ta marrë vaksinën për shkak se atyre ditëve nuk ka efekte, por duhet presh një periudhë e pastaj të vaksinohet për shkak se vetë periudha shfaqjes së gripit është disa mujore. Fillon shembull nga muaji tetor mund të zas deri në muajin maj. Edhe diçka është me rëndësi, ata që marrin vaksinën duhet ta dinë që imuniteti apo vaksina si duhet ndikon rreth 2 javë që të arrijë imunitetin, edhe pastaj të konsiderohet që personi vaksinuar është i mbrojtur nga gripi sezonal i cili po e përsëris në raste të caktuara dhe të shkaktojë komplikime mjaft serioze. A është rritur ndër vite vëdjesimi për marrjen e vaksinës, pra numri atyre që e marrin apo është zvogëluar? Jo, është rritur për shkak se ne përveç këtij vaksinimit me indikacione, siç është vaksinimi kundër gripit sezonal, kemi edhe ne program apo një kalendar të rregullt vaksinimit që ku i vaksinojmë fëmijët dhe përgjithsisht vendi ynë shquhet me një kulturë të jashtëzakonshme sa i përket përgjigjes pozitive në vaksinim. Kështu që në këtë aspekt nuk është se kemi pasur ndonjëherë probleme të theksuara, mirë po për shkak të lodhjes së popullatës gjatë pandemisë Covid, thashë themeve të ndryshme, dezinformatave, ka pasur nevojë që vitet e fundit punojmë pak më tepër me komunitetin dhe të shpjegojmë që vaksinimi është një mjet jashtëzakonshëm sa i përket parandalimit të sëmundjeve të ndryshme, të cilat në të kaluarën kanë bërë kërdi në popullat, jo vetëm Kosovë, por edhe në vende tjera. Kështu që mund të themi që vendi ynë ka një kulturë të mirë sa i përket vaksinimit, u besojnë profesionistëve shëndetësor dhe gjithmonë shkalla e ngulueshmërisë me vaksinim ka qenë e mirë. Pra, ajo pse ne si vjet ne jemi fokusuar përveç tjerash te komuniteti mjekësor është se në disa vende të Evropës shkalla e imunizimit të punëtorëve shëndetësor kundër gripit sezonal është më e lartë se në vendin tonë dhe ne dëshirojmë që ta arrijmë atë shkallë dhe edhe punonjësit tonë shëndetësor të jenë të mbrojtur sikur që i kanë për shembull shtetet e tjera. Ta marrim shembull Shqipërinë që ka një shkollë më të mirë
të vaksinimit punëtorëve shëndetësor, ndryshe nga vaksinimi përgjithshëm si proces. Atëherë, doktor, faleminderit shumë për gjitha këto informacione që ndatme ne, po shpresojmë që të jetë kjo thirrje pra dhe të shkojë si vetëdijshëm për të gjithë qytetarët që kanë nevojë ndoshta apo rastet që janë më të ndihshme që të vaksinohen. Faleminderit juve për mundësinë dhe ne edhe një herë u bëjmë thirrje popullatës që të shfrytëzojnë këtë mundësi fare praktike të vaksinohen, të mbrohen dhe të kenë shëndet të plotë.